fëmijë të dashur, ne këtu jemi në shtëpinë e Gjoxhit Abeden, i cili do të na tregojë më shumë për zanatin e zdrukthtarisë e pak më vonë do të shohim edhe punëtorinë të cilën punon. Të gjitha këto punime që po i shohim që janë mbrapa nesh, po edhe shumë punime të tjera të cilat i ka punuar. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Këto janë gjitha punimet e mia që i kam bërë prej trurit. Edhe në vazhdem do t'ja spjegoj se cilën veç e vetë se si jam punuar prej drurit edhe si i kam punuar. So ku t'ka marrë për mi punu të gjithat ose përveç një gjë? Varet prej punimit se cilin punim, punimeve të mdhaja apo punimeve të vogla, si për shambull e kemi këtë gjarprin që quhet kupra. Kjo të merë ku, ka marë ku, dikon 4 ditë ose 5 ditë për me e përfundu, për me e prunë këtë gjendje. Në qëfar drurë e punon? Kryesisht, punimet që i bëj janë me dru ahu, jo që s'kam punu edhe me dru tjerë, mirë po, gjitha punimet, shumica prej tyre, janë nga druri i ahut. Pa tja beden, a e ki sirë me punu me dru? Po, normal, është e vështirë me punu me dru, se duhet me ditë edhe drunin, se ku me e prej, ku me e punu, se edhe druni i ka ato larat e veta, që mundet me dalën spira, mundet me pasën probleme. Tashkaktëm problemin, tu e punu punimin, një spirë me dalë, tashkaktëm problemin që duhesh me punu prap tjetër. Qëfar është zdrukthtaria? Zdrukthtaria është një punë që ka punë me zdruk, ka punë me dru. Shumica e punimeve që bëhen nga druri quhet zdrukthtari. Ka punë të lloj-llojshme prej drurit që quhet zdrukthtari, e quajnë gjithmonë atë që punon me dru. A mundemi edhe ne të bëjmë këtë punë? Po, mundi me bëhë këtë punë, varsisht sa jemi t'interesun për me bëhë punën e zdrukthtarisë apo qëfar do punë tjetër. Nëse keni interesim, për gjdo gjo mund të punohet pa problem. Sepse edhe unë nuk kom marrë zanat zdrukthtarisë, mirë po vetë edhe unë e kom pas pasion ashtu, e kom pas hobi, edhe që jam mësu vetë me punu, nuk më kam mësu kërkush. Për çfarë mjete punon? Për çfarë mjete? Me çfarë mjete na mundemi të shkojmë edhe poshtë punëtoria dhe jam sqegoj, apo? Hajde tash. Tash apo shkojna po hina mranda te punimet të tjera, te punëtoria që kam unë, edhe ju tregoj për disa nga mjetet që punoj. Na vazhdojmë? Kjo pra është punëtoria, këtu i kem disa mjete, këtu i kem edhe daltat që punoj, ka daltat të ndryshme, i kemi këto daltat, i kemi këto. Kemi më gjona, kemi të lakume, kemi me tre kanësh. Kjo është shorë dore që e prind drurin. Kemi disa nga daltat e ndryshme që e punojmë na drurin me dorë. Pastaj e kemi edhe këtë makinën këtu që është me rrymë. Me këto kemi lloj-lloj burgija të ndryshme që mund të kryjmë punimin në përfundim ose ndonjë punim që e kemi pak ma për shpejti për me bon ndonjë shkronjë, si për shembull shkronjën Z që i keni arrit ju të shkronja Z, edhe e kemi të na emisionin e fëmijëve që është PFF, programi fluturues i fëmijëve, apo? Apo?
Faleminderit shumë që keni ardhë. Besoj që keni mësu diçka nga puna ime që e bëj nga puna e zdruktarijes që ndërlidhet edhe me art. Faleminderit. Tonton.